Tragjedia shqetëson Big Brother VIP Kosovën. Mentor Haziri tërhiqet, e varrosa një ditë para se të hyj, arsyeja e vërtetë e largimit. Mentor Haziri tërhiqet. Këngëtari i njohur, Mentor Haziri, ka tronditur shtëpinë dhe publikun e Big Brother VIP Kosova 4 me një vendim të papritur dhe të pakthyeshëm, largimin vullnetar vetëm pak orë pas nisjes së spektaklit. Ndërsa fillimisht u spekulua për një mospërshtatje me izolimin, Haziri zbuloi se arsyeja e vërtetë fshihej pas një tragjedie të freskët familjare. Në një rrëfim të dhimbshëm para banorëve të përlotur, artisti shpjegoi se kishte humbur djalin e dajës, Kushtrimin, dhe kishte marrë pjesë në varrimin e tij vetëm një ditë para se të hynte në shtëpi. Kam mendu që do ta kaloj. Kam ardhë, sepse kështu meriton një produksion i tillë. Mendova që do të ia dal, por nuk munda, shpjegoi Mentori, duke treguar përpjekjen e tij heroike për të mbajtur fjalën përkundër dhimbjes së madhe. Kushëriri i tij, i quajtur Kushtrim, ishte një artist dhe regjisor i njohur në komunitetin e teatrit të Ferizajt. Ky humbje e rëndë shpjegon arsyen pse Mentor Haziri, i mposhtur nga emocionet, nuk arriti të përballonte izolimin, duke mbyllur kështu aventurën e tij në Big Brother VIP Kosova për të nderuar kujtimin e të afërmit të tij.